Ten flower, ten flower. Po kthehem kështu tash. Ua. Se u lodha. Ten flower. O Dorsak, po jam lojt e ky profili tjetër, o Dorsak. Këtu jam të majt vetëm, kështu, kurse këte jam loj. Thank you. Hi Tam, thank you. Prit një herë dyshin. Tu e lasht hapur për me shtu follower, që zotit, më ardhën shumë njerëz këtu, më kanë ndjek gjithë ato. 871 vetë më kanë ndjek të 2 orë. Vetëm live. Double, double, double për due. Hajde, kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Kena herë dyshin. Bravo, Dursak. Ti shtoftë zoti. Aty ta kena lon punën ty moj Cakaj ty aty na mujna neve ne na japin gifte këtu kurse ti punon në puf masi pe di ça është pufi. Unë s'e di ça pufi, unë jetoj në Itali, këtu s'ka pufa. Di ça puf, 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 e thënë i fish mi do puf, do purra që deshin e për livadhe. Pasha zotin, këta gjermanisht puf, ose sha qa janë ato puf, puf. E kum ditën. Ato e din, kjo e din se kjo që të punon. Hello. Ciao, Oscar. How are you? Ajo, bova ki vetë punon puf. O, zot që s'po. Ma bëni followin o njerëz, hajdini, të gjithë më ndiqni. Dai, voglio regali, ragazzi. Hajde na hidhni dhurata tash, dyja anët. Gjuni një dhuratë, hajde një sa pak ditë se Ela shkon e operohet, o s'keni për të më pa për një 4-5 ditë kështu, kaq seksi, kaq bukur, keni për të më pa ndoshta një 5 minutë kështu në spital. Na gjuni të ditë që jam i to me veshur bukur e. Hajde se marrë vedin shpejt. Ma bëni follow o njerëz. Kurorën e kristalit, kush më na nis? Faleminderit, ma ju. Po i kam kurvar që serdh një lojë ma morë. Ata po menojnë që ja kom fut bllok. Ta po ju del moj bërner, se s'ki hall pa ju dal. Jo, s'ka ardhë, pasha zotin s'ka ardhë o Ela. As një këtë tjerë janë. Këta kur s'më kanë gjujt giftin këtë akont i madh, asnjë hiç. Këta këtë tjerë janë. Hajde ishalla janë të hajtë. Faleminderit shumë gjithëve. Këta me pikatore janë, nuk janë sikur ata që E di. Pa dhe këtu të unë që me pikatore kanë gjujt, përveç që kjo vajza më gjujt dhuratën më të madhe. Gjirafën. Ja, këta janë me pikatore. Po këto tanë me pikatore. Po varja mo, ma mirë pak se hiç, ça, ça kena me ba? Prej sa, sa fitove 20.53 dollar këtej, e plus 12.79 këtej, kam fitu të 2 orë 26 minuta, 33 dollar, thuja. 83 dollar i fitojnë prej sekond tjerat. Y, sa ju gjujnë, që kur të plasin luanët, që kur të plasin. Don Remo, faleminderit për dhuratën e parë për mu. Shumë faleminderit. Ke më të bukur. Grazie, zemra. Je shumë e mirë. Reli, Reli, Dursak, faleminderit. Si shpirt. Ua, më zë gjumi, unë e pramë si vokë, jam tonë, Reli, jam Reli. konë ma të mirin gjumë. Ua, më zë gjumi. Bëni follow edhe like se më shtit me fjit. Freli. Një gjoni këtu, sa të hapet të renditje, keni për të ngjyt tona dhuratat të galerisë. Lulet, petullat me vrim, kapelet me mustaqe, okej. Edhe pak hapet, edhe një 7 minuta. Hajde ne kush po mi plotëson 6 Se molto bella, kapela. grazie. Hello. Çfarë trupit të mirë paske, faleminderit. I hi. Hello Reli, how are you?